Mirdita, ju lutëm fike motorin. Mirdita, Shakfalec. I nderuam, e dini çfarë kushti ka qit policia e Kosovës? A ngën lojme ti najherë? U valoj, Shakfalec, çfarë televizori mas për ke vakt, që të mas punë në të ngoj, si farsanësh. Mirë, plo, po të regoj. Policia e Kosovës ka vënu bast për gjitha ta shofer që vëzitin mënyrë shumë të rregullt 1000 euro. Beso 1000 euro ditë sot jam pore dhe ju jeni fituesi fatlum. Unë kam fituar. Urime i gëzuar. Hes po më besoj. Am tregon lloj dashun, çka do të blejsh me të? Mos po e shak policë vallohë kësaj rrulier, pa të shoferin. Ski pa të. Po policë mos e ngoh kët burrin tam, se ky kurtosh ti piç është ful fal. I pit. U ku pas sa pa vjellëm kjerë të fanatoj policia. I dhell. E çi ky zoçi ko? Kush është bre vlo? E boba bre nuk pat pa shapur dhe e kom shtin një gipek, valoj. Kësë është?